Pse thash që është pjesa tjetër, jashtë jush, që është në këtë situatë? Sepse ndryshe nga shokët, nga shoqet e tjera, ju keni zgjedhur që të angazhoheni. Nuk jeni apatik. Keni zgjedhur që të fitoni dhe jo të humbisni. Prandaj, keni ardhur në një betejë politike, edhe betejë të pabarabartë politike, që bëhet sot. Jashtë investimit që ne kemi dashur për mënyrën si duhet zhvillohet politika në Shqipëri. Dhe unë do thoja që ai që nuk angazhohet, ai që zgjedh apatin në vend të betejës, ai ka humbur pjesën më të bukur që ja fal kjo mosh, ja fal rinia, pjesën e sfidës dhe pjesën e betejës. Dhe ai që e përjeton këtë gjë të bukur është ai i ri që angazhohet. Askush nuk duhet ketë frikë nga angazhimi. Angazhimi është ai që të bën faktor të rëndësishëm në fatin tënd. Fati nuk vjen. Mund të kaloj para syve, por i fort, vital, i suksesshëm është ai i ri që bën betejën e tij për të kapur këtë pjesë të fatit të tij, duke e lidhur mirë fatin e tij personal me fatin politik, me fatet e vendit, me fatet e Elbasanit dhe me fatet e Shqipërisë. Rudina e tha, shumë mirë, unë vi nga bota akademike, kam vite e vite tëra që jetën time e kaloj me studentët dhe bashkë me ta kam bërë biseda jo thjesht profesionale të lëndësime apo të problemeve shoqërore, por dhe probleme politike. Duke qenë se për mua është takim pothuajse i parë me antarët e Forumit Rinor të Partisë Lirisë, dua të sjell një fabul që në fakt e kam sjell në takimet me rinin e Partisë Demokratike. Në brezin tim ka pas qenë një këngë shumë frymëzuese e Gino Paulit. Nuk është këngëtar që e keni dëgjuar, sepse normal ndryshojnë trendet muzikore, por kënga ka një gjë shumë të bukur brenda saj, ka një rrëfim i cili është shumë i përshtatshëm për mënyrën se si ju e shihni botën, si e përjetoni politikën. Dhe brenda kësaj fabule janë 4 djemtëri që pasi mbushin moshën 18 vjeçare, ulen në një klub, marrin whisky dhe Coca-Cola dhe trokasin gotat dhe betohen që do ndryshojnë botën që nuk shkon. Botën që është e padrejtë, siç është sot. Dhe pas angazhimeve, secili pastaj ndjek rrugën e tij, dikush ka sukses në profesion, dikush në politik, dikush ikën dhe largohet pse jo dhe nga vendi, dhe pasi kalojnë shumë vite, i njëjti person që ishte ulur me shokët e tij, që trokiste gotën dhe betohej të ndryshonte botën që nuk shkonte, ulet në të njëjtin vend në një moshë më të madhe, shumë të madhe, në të njëjtën kafe, dhe pranë tij ulen 4 djelmosha të ri, të cilët porosisin Coca-Cola dhe whisky. Do thoni ju pse është mbi moshën 18 vjeç, sepse këto të PS-s i marrin dhe i bëjnë edhe kështu, si gjoja denoncime këto, trokasin gotat dhe të katër betohen që do ndryshojnë botën e cila duhet ndryshuar, që nuk shkon ose që është e pa drejtë. Pra pse e them këtë? Rinia e ka në gjak ndryshimin, rinia e ka në gjak vërtetën, rinia është e sinqert, i do gjërat të vërteta dhe të plota, e kërkon lumturin si që do jetën. Dhe unë e di shumë mirë këtë lloj sentimenti që keni ju për të drejtën, për të vërtetën dhe për të ngjallur kudo shpresën, entuziazmin dhe besimin. Dhe faleminderit që ju e keni zgjedhur. Faleminderit që jeni pjesë e angazhimit politik. Faleminderit që më mbështesni, sepse e them me bindje, siç e tha kryetaria, që po, bashkin do ja kthejmë rinis. Unë e them në formën tjetër, që po, pa rinin ne nuk e marrim dot bashkin Elbasanit, Durrësit, Tiranës dhe gjithë bashkitë e tjera. Për këtë keni mirënjohjen time personale, sikurse keni mirënjohjet e shumta qytetare dhe politike, sepse do jetë angazhimi juaj i plot në këtë fushat elektorale për të arritur atë që gjithë ne e duam.
Dhe për më tepër, që kemi një bashkim njerëzor qytetar për t'i dhënë politikës atë që i ka munguar prej vitesh, pamjen rinore dhe pamjen njerëzore. Kemi nevojë që politika të jetë njerëzore. Dhe këtë pamje, më shumë se kushdo, e transmeton rinia, e transmetoni ju. Jemi bashkuar në një koalicion shumë të madh, jo thjesht Partia Demokratike dhe Partia Lirisë. Dhe sa do diferencat kemi, pak sa ngjyrash, apo pak sa ideologjike, ne na bashkon një gjë shumë e madhe. Dhe ajo gjëja shumë e madhe, e dini kush është? Është rinia. Kur u vendos krijimi, rikrijimi në fakt, ose ndryshimi i emrit të LSI-s në Partitë Lirisë, duke pas parasysh edhe ato avantajet e rivalit, se politik jemi dhe rival, politik, unë kisha frikë se Iliri do e zgjidhte Partia Rinisë. Por, dhe, jo, kuptohet ajo, dhe, në fakt, dhe Partia e Lirisë ka sensin e saj, ka brënda Lirin, ka brënda një dimension shumë të madhë që përfshin edhe Rinin, sepse janë sinonime me njëra tjetërën. Dhe vetë për doja nga ana saj, edhe ajo është pjesë dhe barazohet me Rinin. Pse, u krijua si lëvizje studentore dhe ju e dini, pjesa bazike e saj ka qenë Rinia, kanë qenë ëndrat e Rinis për ta bërë Shqipërinë si Europa, që vazhdon të mbetet akoma ëndër. Dhe është kjo Rini që na ka bashkuar në këtë betej politike, për t'i dhënë pra politikës atë pamjen e duhur njerëzore, që vjen nga ju dhe t'jeni të bindur, që ky koalicion funksionon perfekt, sepse brënda ti është ëndra e Rinis, është dëshira e Rinis, është misioni i Rinis për t'ja rikthyer Elbasanin qytetarve të ti, për t'ja kthyer Rinis ti, për t'i kthyer shkëlqimin e dikushëm, për t'i kthyer jetën e gëzuar të hareshme, e cila sot dihet se si është në trishtimin e saj të vazhdueshëm, dhe nuk është vetëm në Elbasan, ku do në Shqipëri, por Elbasani e ka më specifike. Sot kishte dalë raporti për vendet e lumtura, dhe Shqipëria normal ishte ulur akoma më shumë. Është vend që nuk ka gëzim mjete kaj shumë. Elbasani akoma më shumë, dhe ju e dini shumë mirë, që jeta përfundon pa një aktivitet sportiv, pa një jetë kulturore, pa një aktivitet intelektual, por thjesht në ato klabet vanitoze që përsërisin të njëjtën muzikë dhe të njëjtin ritëm të mënyrës së jetesës dhe të bërit të bisedave midis trive. Dhe ne këtë duhet ta ndryshojmë. Dhe ndryshimi nuk nis vetëm këtu, midis nesh. Ndryshimi nis që nga mënyra se si trajtohet rinia në një komunitet lokal, në një bashki lokale, më pas për ta shtrirë në gjithë Shqipërinë. Dëshirat i kemi, angazhimet i kemi, do jetë rinia në fokusin e bashkisë. Po, do jetë pjesë e drejtimit të bashkisë. Po, do jetë pjesë e këshillave bashkiak. Po, dhe unë u gëzova që ka një tri që do bëj pjesë në listën e këshillit bashkiak. Por do jetë dhe në fokusin, dhe në vëmendjen tonë. Do pajiset studenti me atë që ne kemi thënë disa herë dhe sot nuk ekziston, karta e studentit. Jo vetëm studenti, edhe nxënësi, edhe karta e nxënësit është shumë e rëndësishme. Dhe jo vetëm kaq, duhen shtuar aktivitetet jo thjesht sportive, kulturore, por dhe intelektuale të rinis. Ne kemi midis nesh njerëz të talentuar, njerëz që janë perfekt në dëshirat dhe në investimet e tyre. Dhe sistemi ynë, bashkia jonë nuk i stimulon, nuk i investon, nuk i dallon, sepse merita një arsimi sot është jo të transmetojnë në mënyrë mekanike dijen, por të zbuloj talentet e fshehura brenda jush, ku gjithse cili e ka, dhe ne duhet ta zbulojmë me qëllim që ta investojmë rinin. Ne duam që rinia Elbasanit tjetë egzushme, jo tjetë rinia që sot renditet e para në dëshirën për t'u larguar nga Elbasani. Elbasani është bashkia numër një nga i cili largohen të rritë e shkolluar. Është i pari fare, është e para bashki. Dhe kjo është e trishtueshme. Jemi një bashki që eksportojmë të rritë drejt Tiranës, drejt qyteteve tjera dhe më keq akoma larkë Shqipërisë. Situatën duhet të ndryshojmë, situata nuk vjen vetë, situata nuk është ai fati që kalon para nesh,
Por është ai fati që ne e kapim prej fyti, e kapim prej gryke, e kapim dhe e bëjmë tonin, sepse ne e duam rinin, ju e doni moshën tuaj, ju e doni Elbasanin, ju e doni Shqipërinë. Jam i bindur që me angazhimin tuaj, ne do ja dalim ban, ne do e fitojmë bashkinë e Elbasanit dhe jo vetëm bashkinë e Elbasanit. Faleminderit.